Vera po afron dhe ndonë se inde nuk është qelur sezoni turistik, të shumë të kanë qënë vizitorët në Pogradec. I këthyër tashmë në një tradit, kalendari 100 dit të mbushura me aktivitetet të ndryshme, mendoj të risil sukses. Ente Lagusho, nën kryetare bashkisë Pogradecit, na bën me dije se këtë vit do të ketë shtim të numrit të aktiviteteve kulturore, por dhe sportive ujore, si rikthimi i Motorfest. Do stin vere do të ketë kalendari 100 ditët e verës në aktivitetet të ndryshme. Risit këtë vit ka që do të ketë një shtim të numrit të aktiviteteve kulturore, por dhe sportive ujore. Ne në këtë sezon veror do të shtojmë larmin e aktiviteteve, kampionateve të lojrave në uj dhe rikthimi i kampionatit të beach volleyt. Njëkohësisht ne kemi dhe shtimin e disa festave, e cila do tjetë Rock Fest dhe Motor Fest, e cila ishte vjet, por si vjet do tjetë e përfshirë edhe me aktivitetet të tjera, pra një shtrirje kohore më të madhe, por njëkohësisht përqendrimi më i madh do tjetë në aktivizimin e të rinjve, pra ata do tjenë protagonistët e këtyre aktiviteteve. Basi dhe synimi ynë, qëllimi ynë është të përfshim sa më tepër të rinj në këto aktivitete si kulturore dhe sportive, për të patur një jetë më të larmishme në qytetin e tyre. Imazhi dhe bukuria e këtij qyteti, cili sa vjen dhe po merr më tepër bukuri, bën që të kenë dhe më tepër interes dhe këshëri turistët e huaj. Sezoni veror nuk mund të kuptohet pa freskinin liçenit të Ohrit. Qyteti panoramik është i njohur gjërësisht për liçenin dhe gatimet e shishme për arkeologjin, kulturën dhe zonat malore.